Qa, qa s'ka bojë? E ka bo zajednicën. Zajednica është e mirë, doj, për ato që ka bo. Që ka punu e kë Hashim Thaçi, po që e du është Kujtim Shala. Më i mirë, që bën. Pse? Ma shumë ti Hashim Thaçin, Hashim Thaçin, e pse ato s'pe shpjegoj. Po të regona pak të Jo. Ma gjënë si është. Si, ja, si, unë e kom me LDK për pora, po të ka zëzet, po një njeri që punon e është, edhe është azgën, edhe i kryen punë, pa ja vetë kërkon, e jo sikur tash që kush po bëhet, ti bidir, kush vështaj, edhe s'po folë më ne. Po qa po bojnë këta tash? Të regona pak. Qa s'po bojë se? E ka bo zajednicën. Zajednica është e mirë, doj, për ato që ka bo. Zajednica, o konë një, po me adopt do, që tash e ka forcu me qatë pikën shtota, e, Ti Po pyesim edhe këtë shokun tonë. a nuk bo. Ti cilin politikan e don ma shumti edhe cili po menon që ka punu ma shumti për këtë vend? Që ka punu e kë Hashim Thaçi, po që e du është Kujtim Shala. Më i mirë, që menon. Si Po menon se Po është i këta meqëm. kanë punu edhe kanë bo për këtë vend. Po. E ka formu. Që ata e kanë bo shtetin. Na tash mujna me kallzu pralla sa dush, amo shtetin e kanë bo. Tash si po e vlerësoni tash politikën e Suedit? Politikën e Suedit ta, tu shku për lesh, s'ka mo. Ka marrë pusi këtë farë hesapi. Pse po menon? Se po menon të as pesha, as qëlmet as një milion në to. Ketë jonik jashtë, s'ka kur gja. Mytën atje herë. Po, këtë petë. Shpërngulja qytetarëve që po bëhet për arsye Për arsye të papunësisë, s'ka pa, dhe s'ka afru, o djalë, që 5 vjet asnjë investim, a ke niti që u maru në i fabrik, a ke niti që u ardh dikush prej Zvicrë e ka qenë diçka prej Gjermania, a ke niti dikush që ka bërë një investim këtë vend, a ke niti që ka hap dikush vend atë E, punës, ka marrë 2 ora, ka 2 mesë. dhe s'ka këtu, kur që, ka marrë punë. Ku tha se i ka bo ato 2 ura? Do 2 ora, po më doket Mitrovicë atje kishte si. Se i ka bo ka 2 metra. Ka 2 metra, po s'kjenë ma shumë aty. A s'ke po, po, unë e pon atje. I ke vizitu edhe Po, ato po, ura? jo, unë shkoj ku A ke dush. kalu në për ato ura? Po, ja, s'kom kalu. Minutë s'kom kalu, kom kalu në qatë vjetrë që është mëshirë, që 20 vjetë, a ma shumë. Edhe ato s'unë e qelë, ku kush për jashtë këfurit. Aty njeri gjallë s'unë e qelë. Edhe Ashtu. U gëzua që ja huqën këtu sanksionet, se ja plotësoj qatë punën që e puni para 3-4 ditëve, ajo fillimi, zhvillimi i fillimit zajednicës. Fillimi i zhvillimit zajednicës. Pej bishti e ka nisë. Dhe s'ka pe kryke, s'ka shtep. Faleminderit shumë.